Mi mbroma dashumin që jemi në emisionin pa gjurëm këtu në ekranin televizionit Report, një emision i cili merret më së shumti me njerëzit e humbur, por jo vetëm, po trajton dhe problemet e rënda sociale. Do ta nis ditën e sotme me tre pasaporta televizive, me tre persona që rezultojnë ende të humbur për familjarët e tyre. Lavdosh Avdullaj do të jetë pasaporta e parë televizive që ne do të trajtojmë sot. Ka umbur në mënyrë misterioze nga fshati i Ninesh i rrethit Mallakastër, mbrëmjen e një shkurti të vitit 2016 në drejtim të paditur. 45 vjeçari, para se të humbiste çdo kontakt me familjen e tij, jetonte i vetëm në shtëpi. Kishte humbur dy martesa, ku ishte babai tre fëmijëve, dy vajza nga martesa e parë dhe një djalë nga martesa e dytë. Babai i të humbrit, Zoti Hetem, ka treguar për emisionin Pa Gjurmë se djali i tij vitet e fundit kishte bërë një jetë të vështirë dhe kishte përjetuar të dyja divorcet. E para shkruar në vitin 2000, ku dy vajzat e tij, Monika dhe Giuliana, qëndruan me nënën e tyre sipas vendimit të gjykatës. Por dhe martesa e dytë me Leonorën ishte destinuar të dështonte. Çifti jetoi në Greqi, ku sollën në jetë djalin e tyre Aleksandrin. Në vitin 2009, Lavdoshi divorcohet edhe nga gruaja e dytë dhe vendos të rikthehet në fshatin e tij në Mallakastër, ku nga viti 2006 dhe deri ditën kur humbi kontaktet, në një shkurt të vitit 2016, jetonte i vetëm. Babai i tij ka zbuluar humbjen e të birit, pasi nuk e ka gjetur në banesë, edhe pse e kërkoi atë kudo. Kan kaluar më shumë se 2 vite dhe nuk ka asnjë gjurmë për Lavdosh Avdullaj, edhe pse dyshohet se mund të ketë emigruar drejt shtetit grek. Jeni duke parë foton e tij. Nëse keni parë këtë person, apo keni ndonjë informacion për 45 vjeçarin Lavdosh Avdullaj, jeni të lutur dashurmiq të kontaktoni në dy numrat tanë telefoni që ndodhen poshtë ekranit, por dhe në faqen tonë të Facebookut emisioni Pa Gjurmë. Do të kalojmë në këtë momente në një pasaport tjetër televizive, Sokol Tervoli. Është 38 vjeç, ka lindur në Gramsh, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në vitin 2004 nga Italia. 38 vjeçari ka hyrë në shtetin italian në fund të vitit 2003 dhe për afro 6 muaj zhduket në mënyrë misterioze. Mësohet se në shtetin fqinj, ai ka përdorur një identitet tjetër, një pasaport tjetër të një personi nga Lushnja. Ky i ri figuronte në këtë shtet me emrin Admir Aslani. Më 23 maj, ai ka telefonuar familjen e tij, e cila në atë kohë jetonte në Greqi. Konkretisht ka bizetuar me të motrën, ku i ka thënë se do priste biletën dhe do shkonte tek ata. Ditën e dytë telefoni i tij ka qenë i fikur dhe Sokoli nuk u bë më i gjallë. Nuk dihet çfarë ka ndodhur atë natë me këtë të ri nga Gramshi. Motra ka bërë verifikime dhe kërkimet e saj në këto vite, por nuk ka arritur dot në gjurmët e vllajt, edhe se shumë informacione e ka dërguar në Hollandë dhe në Angli, asgjë konkrete deri më sot. Është zbuluar se Sokoli ka pasur një konflikt disa ditë më parë me një në shtetin italian me një patriotin e tij, por nuk dihet realisht, nuk është zbuluar asgjë, as nga policia italiane, çfarë ka ndodhur atë natë mes dy shokëve. Sokoli ka një tatuazh, ka një dragua në krah, një shenjë mjaft e dallueshme për këtë person. Vetëm para një viti babai i tij ka ndruar jetë, Zoti Rakip, iku nga kjo botë me brengën e djalit të tij, është nëna motra që nuk reshtin së qari dhe kërkojnë të dinë të vërtetën. Dhe deri më sot askush nuk ka folur nga miqët e tij. Jeni duke parë foton e Sokolit, është 38 vjeç, ka humbur çdo lloj kontakti në 2004 nga Italia. Të dashurmiq, u bëj thirrje edhe për Sokoli, nëse e njihni, dini të vërtetën çfarë ka ndodhur atë natë në Itali mes patriotëve nga Gramshi, jeni të lutur të kontaktoni në numrat tanë të telefonit që ndodhen poshtë ekranit tuaj. Do të vazhdojmë me Afrim Verçën. Ai është 40 vjeç dhe humbi çdo lloj kontakti me familjen e tij në nëntor të vitit 2017 nga një fshat i quajtur Etoliko i Greqisë. Afrimi sapo ka mbërritur në tokën greke, takohet nga kunati i tij Edison Balushi, ku kanë pasur një konflikt dhe 40 vjeçari është larguar nga banesa rreth orës 3 të natës. Ka kërkuar në mëngjes ndihmën e familjes së tij në Berat, por dhe të vllajt që jetonte në Athinë. Kur këta të fundit kanë mbërritur në fshatin Etoliko të Greqisë, nuk e kanë gjetur vllain e tyre, edhe pse kanë bërë kërkime dhe denoncim në polici. Kunati i tij Edisoni tregon se Afrimi kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor dhe se ai nuk kishte gisht mbi zhdukjen e 40 vjeçarit. Po e shikoni foton e këtij babai, që ka humbur çdo lloj gjurmë me familjarët që prej 2 nëntorit të vitit 2017. E risollëm në vëmendje sërish historinë e Afrim Verçës, pasi kanë ardhur disa dëshmi vërtet rënqese, të cilat po verifikohen nga stafi i emisionit ton. Jeni të lutur miq për të treja këto pasaporta televizive që paraqitëm ditën e sotme. Nëse keni informacion dhe i njihni, jeni të lutur të kontaktoni numrat tanë të telefonit, por na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut emisioni Pa Gjurmë. Do të vazhdojmë në këtë moment me rastin e ditës.
Ditën e djeshme, këtë studio ka qenë një nën, 30 vjeçare, e cila rrëfeu jetën e saj dhe ngriti disa akuza për bashkëshortin, i cili në fund të emisionit reagoi nëpërmjet një lidhje telefonike dhe na premtoi që do të ishte pjesë e kësaj studio, ku do të përballej me bashkëshorten. Ne do të ndjekim një insert për të kuptuar çka ka ndodhur një ditë përpara dhe rikthehemi në studio bashk. Dëshpërimi dhe dashuria në të njëjtën kohë e nënës së tre fëmijëve erdhi e rrëfyer në studion e emisionit Pa Gjurmë këtë të enjte. Dafina Muçi është gruaja 31 vjeçare, jeta e së cilës ka kaluar në një kalvar vuajtjesh dhe dhunimi, sa psikologjik dhe fizik. 31 vjeçaria i kërkon bashkëshortit të rikthehet në shtëpi, madje gatshme të fal edhe për tradhtin bashkëshortore. Dhe kishte raste se zbita ushqime në shtëpi. Jenili. Kishte raste që bote dhe dhunë, parasysh se lehtë e lehtë edhe vitëm u gjutëm u parasysh që se dëshe gruja kërkot që të haj e pi me tre fëmijët, dëshe e gjaj madhe, tre fëmijë nuk lejmë pa hangër. Debate kemi pas shumë, edhe me virin, edhe buri bote debate shumë herë me virin, nga e pimja, se pite shumë. E ke denoncuar në njëherë bashkëshortin tënd për dhunë fizike që ka ushtruar? Këtë herë. Kur këtë herë? Kur e ke denoncuar për herë të parë? Ja, herë e parë, dështë tani, që boni këtë lidhje me këtë femër, që prishë ishë gjithë shka, familje. Ke diku 9 vite martes, dhe më thuaj që... Ja, asë si herë se kam denoncojë Nilin. Dhe në të 9 vite ti e dhunuar? Po, edhe ja kam falë. Se ke marrë asë njërë guximin të denoncosh në polici? Asë herë, ja kam falë gjitha. Për hirë të dashurisë? Për hirë të dashurisë. Ti more fëmije dhe u largove të në najote? Po fëmijet ku i le? I herë të ntova me më të vetën. Ke tentuar? Po, para që hikën anë ime, kam tentuar me më të vetën. Kjo është shumë e rëndë. Nga ana tjetër, avokati në studio ka komentuar në aspektin ligjor. Çfarë do ndodhi me Jonidin? Do t'i japi gjykata divorcin? Do vazhdoj gjyqi deri në gjykatë lartë, sepse besa kuptova Dafina do ta ankimoj vendimin e shkallës parë. Dhe është e qartë, duket qartë. Të divorcit, të zgjidhjes martesës, pastaj automatikisht meqense ata nuk do të jetojnë më bashkë prej 2 vjetësh ose 3 vjetësh, atëre duke vajtur dhe duke ushtruar ankimin në shkallën e dytë dhe në gjykatën e lartë, kuptohet që vetvetiu pasaj automatikisht edhe divorci do të kryhet në mënyrë automatike, sepse gjykata e lartë për vetë kohën që ta dy nuk do të jetojnë më me njëri tjetrin, do të bëjë zgjidhje në martesës. Në mënyrë të njashme. I gjatë emisionit, Jonilti, bashkëshorti i Dafinas, ka qenë në një komunikim telefonik, për të cilin ka këngullur të jetë vetë me zërin e ti pranishëm në studion e emisionit. Po ka shumë mashtrime dhe intriga, ajo vajzat që ke për balla ti. Ajo ka sill disa dokumenta, ka një urdhër mbrojtje, dhe sa po e pyeta, a ke marrë një urdhër mbrojtje? Dhe na i ka faktuar, na i ka sill të urdhër mbrojtje. E kam dhënë atë urdhër mbrojtje, se më ka injoruar midis fushtyrjes. Me ka vënuar në disë shkujës, me ka gjuetur në disë shkujës që kam dishmitar. Keni shkuar dhe ndonjëherë me zotin Ricardo në emër të bashkëshortes tuaj? Kur? E keni mësuar bashkëshorten tuaj që të bëj këto foto dhe t'ja dërgoj këti zotrie? Kur? E keni kërcënuar ndonjëherë të zotri për para? E kam marrë në telefon Ricardo ku e kam thua në Itali ma 10 vitës. Je gati nesër në këtë studio të përbalësh me bashkëshortin tënde dhe me faktet që ajo sjell në këtë studio? Unë i kam faktet këtë në telefon, ajo s'kallë se me faktet. Jonid, je gati nesër ti është pjesë e kësaj studio të përbalësh me gruan tënde? Sonte. Sonte s'ke ko fizike besoj, se dhe ne jemi drejt fundit të emisionit. Je gati nesër ti është? Nesër kur të dojë, jo, kam fakte, kam gjithë shka. Julindi ka lënë në dispozicion stafit të emisionit Pa Gjurmë të gjitha materialet audiovizive me pretendimin se janë prova kundër bashkëshortes së ti, Dafinas. Kjo histori vion edhe këtë të premte. Sa do dhe edhe divorës në potja japë, s'ma bazeme ta shofë jo Nilti me tjetër. E kam shumë tronë. Që i kam thonë dërin fillim, jo Nilti, kur të arish me mu, dërin fund. Dhe jo Nilti në du pa fund. Po, mu ka lërgu pak. Nga kjo femër që do të tërgoj prapë, ja shumë për thanë. Dy bashkëshortët ka vendosur të përballen sot në këtë studio, me mua Jonid Muçi. Përshëndetje, Jonid. Përshëndetje.
Falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni dhe pranove të përballesh me bashortën tënde Dafinën. Më lejo ta përshëndes dhe Dafinën. Dafina, përshëndetje. Përshëndetje. Do të jemi bashkë sot, do të jemi përballë bashortin tënd. Jonit, dje në këtë studio jeni akuzuar nga bashortja juaj për shumë gjëra, të cilat ju reaguat në një lidhje telefonike, e pam dhe nga inserti përgatitur nga gazetaria Elda, dhe sot jeni pjesë e kësaj studio. E nisim me vitin 2008, kur ju lidhet kuror me Dafinën, dhe jeni dhe baba i tre djemve. Çfarë ndodhi në familjen tuaj, pse nisën konfliktet, dhe kur e dhunove ti për herë të parë bashkëshorten? Kur se dhunova bashkëshorten, por ishte kjo që nuk donte familjen time. Ishte kjo që nuk shkote me nonën time. Ishte kjo që na nxorri dhe nga ajo shtëpi hiqën dhe mesera. Edhe na prishim me të gjithë njerëzit e mi. Edhe kur nuk e gudita. Po, nuk gënjej, mi kam rënë në shpull për një debat me një dhurat Andreka, që kjo ishte në katën e tretë. Ajo po shante poshtë kjo lart, i kam thënë vetëm mbyllë gojen, mos ashtu, dhe kam shku lart, mbyllë gojen se po bëhemi gazi miletit. Tani kuptoj vetëm, vën një debat midis dy grave. Konflikti ka nisur që në zanafil të martesës tuaj. E, konflikti s'ka pas, domthon deri në momentin që un kam lindur, ka lindur domthon kjo Arlindin, kur s'ka pas konflikte midis me edhe kësaj. As debat, as grindje. I bje diku pas 4 viteve, filloi konflikte në familjen tuaj. Konflikti... Dhe shkak, po më thoni që ishte marrëdhënia nuse vjerë. E vërtet. Sepse kjo nuk shkonte me mamën time, nuk shkonte as me njerëzit e mi, as me kushërit e mi, edhe me asni. Edhe për shkak të kësaj kam dalë edhe nga shtëpia, kam hikë edhe me sera me shtëpinë fushkëri. Po kur ishit vetëm? Përse kur ishit vetëm? Në konflikt sërisht? Konflikti parë që ka nisur, ka qenë rraf me pas një nusja djeli gjajtim, që kjo bori gjest të gjelozie dhe i shprehëm në shtëpi. Po, po, po. Dhe aty bori ca gjese do më thonë që edhe plasi debati ju nga anë ju, për plasi debati mi disa ty në dyve, që njëra sa ajo sot nuk jeton. E ndjera nuk jeton. Ju më thoni që nuk është përdorur dhunë në familjen tuaj fizike. Një rast... Pse jeni pa isu në urdhën mbrojtje? Për arsye se... Kur i thash për fëmijet që të qosit... E kjo i la fëmijet që të tërgoj fix, erdha nga Italia. Me datën 27. Të jetë këti mujt tjetër. Dhe i rash derës. Lash valigjën e robave. Dhe i dole për jashtë. Kjo tha unë tha nuk rinë shpi tha. Mbaj ke lamajt tha bëj qëfar të duash. Dhe la ke lamajt aty dhe hiku. Thash, qëfar ke bërë? Thash mbaj më në gjitha. Jo tha mund tha nuk maj më në gjitha. Tha bëj qëfar duash dhe i hodhi fëmijët i la aty hiku. E morëm telefon. Dhe i thoja, fëmijët kanë nevojë për nënën e tyre, jo vetëm për mua. Dafina na i tregoi këtë episod, kthehem në shtëpi kam thënë. Dhe tregoi që i kërkova bashortit të largohesha për pak ditë, sepse kërkuaj një qetësi. I kemë fakte dhe nuk ka thënë për pak ditë, po i kam ne 13 ditë fix dhe i kemë mesazhe në telefon që ktheu tek fëmijët e tuaj, majë fëmijët e tuaj, unë do ikim punë time, siç të kam thënë kur ikan në Itali, unë do bëja gjë. Pa kaluar në fund. Nuk po kaluar, po pa përgjësi detaj. Jeni akuzuar nga bashortja juaj që e keni përdorur atë në rrjetet sociale. Është gënjeshtra më e madhe që mund ka bërë. Çfarë ka ndodhur? Mund të dëgjojmë versionin tënd. Çfarë ka ndodhur me steje Dafinës, një zotrie nga ana tjetër në atë botën virtuale, ku janë përdorur dhe foto mora, të ndryshme. Unë mora vesh të ka qenë data mos gabosh 13-14 mars. E kam marrë vesh tonë, sepse Messenger-i kësaj unë kam pasur telefon. Ndërkohë na keni vënë në dispozicion ditën e sotme edhe shumë foto. Regjia do të japi mbulimin numër 3 për të kuptuar realisht se çfarë ka ndodhur. Me në Messenger-in e kësaj, me unë e zbërthej domthonë, e majta të hapur. Kjo nuk e dinte. Jo, Dafina ka pohuar që kemi patur password. Kemi patur të njëjtin password. Jo, është gënjeshtër se nuk e ka ditë. Është gënjeshtër kësaj rrallës. Po, po. Nuk e ka ditur fare. Biles, kjo e ka marrë vesh kur unë kam shkuar, domethënë kur i kam treguar fotot natën e datë lindjes kësaj. Unë isha në dhomën e pritjes duke parë televizor. Kjo ishte shtrirë në krevat dhe po fliste akoma me zotin Ricardo. Dhe i thrita, Dafina, hajde këtu, qa dom, tha mu. Hajde këtu, thash. Pse i fshive mesajet nga telefoni? Pra, ju ishin në djeni që Dafina ishte
Duke shkruajtur me një person? Nuk isha në DNI. Po isha, do më thonë, im qefur, dhe i thashtë saj, qëfar, pse fshime mesaje, qa më shiba, thonë, së shiba zë. Pra ju nuk keni patur fare DNI për këtë histori? I kam marrë vesh të më qefta së kësaj, thonë. Këtë histori, unë e dje, do më thonë, isha... Kërë ndodhur realisht kjo histori? Kjo ka ndodhur, fillim të, do më thonë, fundi janarit, fillimi... I këti viti? Po, fundi janarit ka shenë. Mos ga bofësha unë, që e ka marrë vesht unë, për thëmër, për punën e mesajëve fikse, që vishën mesajët e kësaj. Kjo i ka folën në një adresë profesionale, nuk e di se që kam i denë se që janë këto adresat, Ricardos. Ricardo ka ndërhyrë, dhe më thëmë, të kjo mrapa me një adresë tjetër. Me një adresë, Ricardo Shpori. Jo adresë zyrtare, po adresë normale, si që kanë të gjithë njerëzit. Dhe aty, dhe më të tregoj pikës punën e natës, datës 30, ditës datlindjes. Jonit, kur i zbulove ti, më thuaj, kur i zbulove? Ditën e datlindjes kësaj, 30 mars. Ditën e datlindjes i zbulove që bashortja jote? Ditën me 30 mars. Po do të rathonte. I thash, pse the, thash, kam atë budallajnë aty, thash, edhe mos harro fshi mesajet. Hajde këtu. Jo, s'kam mesaje. Se i kishte fshi mesajet në telefon vetë. Pavarësisht se unë këtej në kraun tjetër, shifsha qa shkrute ky, qa shkrute ajo. E kupton që ke presysh? Por një gjë nuk kuptoj, pse vazhdoj martesa jote më pas, kur ti arrite të kapi këtë tradhti? Pse vazhdoat martesa? Se nuk i drejtuat gjukatës? Do më thonë... Apo e falët? Nuk e fala. Se mu të ndodhë që edhe e falë? Nuk e fala. Nuk e fala. Dhe biles në ato momente më ka thonë më lertë të hikë nga shpia, të vrasë vete, thashtë që dukëm, thashtë, dhe mos lejo, thashtë, do më thonë, se desha... Më unë i rashtë dajës kësaj, ka se në ura 2 natës. E kuptoj. I rashtë dajës kësaj, në telefon, i thashtë, do të marrë dajën të atë, thashtë, dhe me dajën të atë për shpi. Mos i thuj kërkujtë, thashtë, i unë hikë, thashtë, do vrasë vete. Jo, thashtë, ti s'kesi me pra vete, thashtë. Si do vrasë vete, ti? Si do vrasë vete, thashtë? Thashtë, këtë mua betë do të lejmë pëshëtësi. Po. E lashëm pëshëtësi. U bëra gati, hika për Itali. Si latë në qëtësin? E lashë në qëtësi që do të mendoja, do të afalës, do të afalës. Do më thonë, isha do më thonë e tipi që prapë kjo ishte me idejnë që unë se kisha mesenjerin. Se dhe më Italinë të thonë të në fillim që thashë, e ndonë që bëja? Merë në telefonin tjetër këte dhe i thoja, këte shqipja që bënë të kjo, e këte, që e du bërë mëj? Së të intereson ty. Uërë thashë, që e du bërë, pëse i shku filanit, pëse i që pistekot, pëse i që ftes këti mëj? Pëse bënë me këta këshu mëj? Hikë mos më falë një përshprejen, hikë mos më ha mutin, jo, të lutem, të lutem, nuk e se qëfar bëj me jetën time. Jo, po të thamë unë se qa është thonë, të është me zanë. Imi një orarë që ndiqemi nga të gjithë, të lutem. Nuk do përdori fjalë, të lutem. Kuptojë dhe më thonë pjesën tjetër. Jo nit. Më sovi fëmijët shumë keshë, më bëri blok në messenger, që tha nuk më merte burri, po isha unë e që luftoj e mesha dhe për natë. E me është edhe në telefon, haqosh edhe ka 20-30 euro vetëm telefonata. Po shumë mirë bëjë që haqoj 20-30 euro se për gruan dhe fëmijët e tu, po i haqoj në fund të fundit. I haqoj, pra, po kjo më thonë të fëmijë, babaj është këshu, jo, po i kujtoj të gjitha, po i thëmë se kjo thonë të këshu. Dhe gjdo ditë premte, ose gjdo ditë qëtun, në Manigram transferoj lek dhe për këtë zonjen. Gjdo ditë premte dhe qëtun. Dë gjojmë pak Dafinën të lutem. Dafina, Joniti thotë që nuk ka qenë pjesë e kësaj loje vërtet së keqe. Në atë botën virtuale që keni bërë. Kush është koment jo? Dje hodhe shumë akuza për Jonidin. Ka qenë Jonidi ai që më mësonte, më the. Jonidit, tani që bëni gjithë të rejna, që unë me nanën e vetë, me babin e vetë, do që them të para, me prindit e vetë, kur nuk i kam ramë shafë, vëtëm se më kënë ramë shafë, dhe ditë them këta. Edhe Jonidin e kam brojtë shumë. Edhe nana vetë i ka thënë Jonidin, ndalë tu, ku shkon natën, ku shkon me këta rrugë këshia dhe unë nënën në vetë e kam pas dash me gjithë shpirt. Dhe unë, ajo qdo natë fritë e ka unë parasyën e burit vetë se pite shumë. Ako më se di se ku e ka varri sot. Dhe gjdo drejtë du drësin ti. U varrosë dhe nuk i erdhe asë më varrin. Sa jo Nildi që tha për fmit që i kam lanë fmit, kur fmit jam gjithë shkajime. U bo varri nuk i erdhe. Dhe sot ti nuk e di se ku e ka varri nënë ime. Ja munë ajo. Ka 2 vjetë gjysë, ti sot nuk e di ku e ka varri nënë ime dhe ke gojnë fletë për ta. Kam shenë me ty. Nuk e kuptoj si ke fëtyrë shumë se ma veshtë. Edhe nëna jote më ka pas tanë se të kam gocë, jo nuse. Jore. Jo Nildi më se më hoke të gjallë, dhe hojtë të vërtetën që dëjë gjallë. E më hojtë se pëse nëna ime ka thënë e para që ndaje këtë grua. Unë a zojtë flasë apo të mbyllë. Ndaje këtë grua e ka thënë e mamën të pjesë.
Ka qenë rafet. Po nuk do që ta lej. Unë nuk mund të flas, flas ai. Nuk mund të flas. Nuk mund të flas. Okej. Fola ai. Jonit. Nuk e ndërpreva fare. Po më respekti. Tim ju stafit ton i keni vënë dispozicion shumë foto. Regjia do më duhet të japim mbulimin numër 2. Në fakt është shumë e rëndësishme të japim të mbulim. Është një bisedë që bën Dafina me këtë zotrin në fjalë që nuk kemi pse e përmendim kush është. I ka dërguar një foto dhe shkruan kjo është familja ime. Sikur të jem dhe unë e lumtur me familjen time. Kam vuajtur shumë, vetëm Zoti më ka ruajt. Nga ky mesazh un kuptoj që Dafina nuk ka patur ndonjë lidhje realisht me këtë zotri. I ka prezantuar familjen dhe i kërkon që të jetë lumtur me familjen e saj dhe ka fjalën për ty Jonit. Ka fjalën për mua? Për ty e ka, nuk e ka për Ricardo. E lexoj me vëmendje. Të lutem Dafina, të lutem. Do ta jap fjalën edhe ty Dafina. Jo, jo, unë nuk dua. Këtë foto ma ke vënë ti në dispozicion. Edhe është normal që e kam vënë, se un ta kam vënë në dieni se këto janë mesazhet e para që janë të njoftë kësaj zonjës. Do më thonë që kanë bërë këto bisedime. Ti e mashtrit gjitha, edhe qa fëllë tu. Që ka qenë Alini, ku t'i zonë që qa thotë ajo se kam iden, a mujt tjetër, do më thonë, t'ja nërë. Pa kërëndësi ka. Kanë vazhdu bisedimet me, do më thonë, shkrytën e të njëtën kohë në të dy adresat, dhe ke njëra, dhe ke tjetra. Po Dafina ishte ajo, që shkuante në të dy adresat. Dafina, që kush ishte? Në qa adrese? Po pra, me këtë mesazh, ne arrim të kuptojmë që kjo zonjë realisht i ka dërguar një foto të fëmijëve dhe thotë kjo është familja ime dhe sikur të isha edhe unë e lumtur me familjen time thotë. Ja kam thënë para syve që të isha edhe unë e lumtur. Sepse bënte mashtrime. Të kisha gjëshka me burrit tim me fëmijët. Çfarë mashtrime bënte? Mashtrime sepse donte të merrte lek. Ua, kur? Kur do të lekë mia dhe më thotë lek tani. Edhe nuk ta mohoj ky. Edhe më thotë telefon. Ka shit gjitha dhe kjo unë nuk e kam punë që ngjen për mua. Mia dhe me lekë mia. Unë çoja 200 euro. 200 euro më thotë mua i kam mi pal pantallona unë. Kur e me rrobat e motra gjitha që i kam vesh gjithë të motrave të mia. Për 150 euro i ditë plazhi. Dhe në të njëjtën kohë, 200 euro si çoj unë në darket i hedh dhe babait tim kartën e bankës, ja hedh te këmbët dhe i thot. Asnjëherë. Po thot, dhe në bankë nuk se kam hedh kartën atij. Ai më ka vënë në zemër të diskutojmë për shpenzime që bëni ju në familje që janë pak të rëndësishme në krahasim. Jo, janë pak të rëndësishme. Me tradhtin bashkëtorë. Me tradhtin, sepse kjo i ka të gjitha. Ka tradhtin, ka mashtrime. Kam tradhtuar, kam tradhtuar. Dje jeni akuzuar në të studio se ju e keni tradhtuar dhe kjo është shkaku i divorcit. Ndërkohë që ti vjen këtu me pretendimin që ka qenë Dafina që ju ka tradhtuar. E vërtet. Ra Tërmeti? Wow. Ra Tërmeti, si Ra Tërmeti tani shpejt. Po. Ha? Po. Zonja Dafina me një djalë nga Mamursi. Jo, jo, ta kam unë atë. A di unë atë pjesën? Të lutem Dafina, do ta hapë ty fjalën. Jo, nuk duhet që ta bëje këmë me fshit mua degenerata, se nuk jam degenerata. Jo, të lutem. Po pjesa jote është e sotme. Jo, nuk ja lej. Nuk ja lej këtë pjesë. Nuk ja lej. Këtë pjesë do t'ja them unë. A do më jep ngrohtësi sepse po vjen tërmet dhe nuk ka hyrë gjithë ato. Po shën ata persona se nuk jam me dal fartun. Unë jam i femër ndeshme dhe do të bëj dëshmërinë time me këtë burrë që kam këtu. Ose për ndryshe të zgjell vdekën ky ose unë. Ai gjallë kur i shoh asonte. Dhe unë e dëgjoj ta shohë këtë publiku. Zgjidhë sonte në aman. Zgjidhë sonte. Është pari dhe i fundit. Vaje gazhën. Po zgjidhi gjallaj ose unë vdekme. Tu, tu. Nuk ka që të shkeli kënd. Ti ka shkeli me kënd. Lutem, ruaj qetësinë. Jo, jo, nuk e nuk mundem ta shkëz. Asho më. Ti, ashta ishim ka fut grum shtratim dhe unë shtrat do ta djeg. Unë kam fut grum. Do ta djeg me disa oborrit pallatit. Unë kam fut grum. Po fusi më ky. Fem tjetër merrim shtratim. Unë kam fut grum shtrat. Po, re ke fut. Jo më. Djali nuk rresh 7 vjeç, as djali 4 vjeç. Po djali që ka thënë, po djali që ka thënë polici për ty. Fem do të ma lajmë gjithë kur të fitim. Mami ditën që futi gjyshin në burg, futi burrin e ujit në shtëpi. Ne ishim në zhum në krevat. Po ça fut tjetër. Po djali që është akoma deklaratë djali të policisë dhe thot për ty. Se mamaj, mama thot. Flet me shumë burra me kamër dhe çvishet takuris. Është në polici e deklaruar e gjitha. Nuk e lej, sonte nuk e lej fare. Çfarë do lesh? Çka ke skeç me nën? Të lutem, qetëso. Ti je një tip, ti je një femër me dy fytyra. Ti je edhe të fytyra. Unë mund të jem 10, unë mund të jem 10. Të lutem, unë mund të jem, unë mund të jem 10 re. Unë mund të jem 10 fytyra, mund të jem 15. Ti je se përdonon djalin, e nuk kërte. Të lutem, të lutem. Sa ke pjesë do ta them unë, do ta them unë. Nuk kërtem gjykat. E kuptoni që kemi të bëjmë një abuzim seksual me fëmin tuaj dhe ju vazhdoni të diskutoni. E bëmën apo dhonimin e djalit? Mos sa e ke mashtrime. Ta kam marrë në telefon. Ku e ke djalin të thash? Ku e ke djalin të kam thënë? Ku e ke djalin se ishe duke folur me maskarën e tjerë? Ja, ajo ka qenë 2 javë më edhe më shumë. Çfarë thure? Un pa çashën të folën telefon, doktorin ambulancës.
Kush ka folmë? Kush ka folmë me fëmijët gjithë rrugës? Kush ka folmë me fëmijët gjithë rrugës? Do shkosh tipër do të vrasë zoti tipër. Po të vrasë zoti, o mund të vrasë zoti vetëm këtë. Ja ti hedh para syve që do të përfundosh me lindje, po kurrë do të përfundosh. E mos përmend emra këtu se s'ka lidhje jo. Të lutem, të lutem, publicitari rikthemi në studio, të lutem, ajo do të na gjej mua që ka hyrë shtrat. Të lutem, publicitet regjia, ju lutem, publicitet. Mos përmendni.